Mirë të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në radio televizionin publik të Kosovës. Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken ka kërkuar nga Kosova e Serbia që t'i zbatojnë të gjitha zotimet në dialogun e letësuar nga bashkimi evropian. A i thotë se të dyja palët t'imbajnë tensionet në nivel të ullët, si dhe të rrisin koordinimin dhe transparencen me partnerët në Blinken këto kërkesa i bëri gjatakimit në Vjenë, me krye diplomatin Austriak Aleksandr Schallenberg. Sekretari Amerikani shtetit të është po se ajo që zduhet të ndodhë në rajon dhe që si duhet askujt në Evropë është këthimi prapa në vitet e nëntë djeta. Ndërka që kanë Austriak duke komentuar situatën në Balkanin përendimor, ta se në kohën kur zjarri për shpërthën në Evropë, është e nevojshme që të sigurohet se rajoni është i sigurt. Ndërko është konfirmuar se qështja e dinarit do të shkoj si teme krye negociatorve në Bruxelles, pavarësir se Kosova gjithë këtyre javëve kishtë e këmgullur se për këtë tem nuk do të shkohet në dialog. Zëdhën si bashkimit Evropian Peter Stano ka deklaruar se Më 19 mars, ndër të tjerash, shë ndërmjet besnik bislimit e Petar Petkovicit, do të flitet edhe për zbatimin e marveshës së ohrit. Pjesmarjen e bislimit në takim e ka konfirmuar për mediat edhe këshiltari ti. Zëdhën si i Bashkimit Evropian, Petar Stano ka konfirmuar se më 19 mars do mbahet një takim i ri në kuadrë të dialogut. Takimi si pas Stano do jetë në nivel të krye negociatorve, ndërsa mes tjerash do trajtohet edhe qështja e dinarit. Të martën përfasur si speciali i bashkimit Evropian Europian, Miroslav Lajqak, kaftuar kërë negociatorët, homologët e ti kërësor të vinë në Bruxell për të vazhduar diskutimet, pra para se gjithash të vazhdoj diskutimi i cilin tashme ka filluar para disa javesh për vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin, dhe do të ketë edhe pikat të tjera për të diskutuar mes kërë negociatorëve nga Serbia dhe Kosova në Bruxell, të cilat janë qështje me urgjente në kodrë të dialogut. Zëdhën si stanu rikujtoj se në Bruxelles kohë më parisht e zhvilluar një takim lidhur me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës. Si pas ti, kjo takim soli ca rezultate, por duhej të vazhdoj me diskutime në nivel të krye negociatorve. Ky problem më kryua si pasoj mungesës së koordinimit dhe veprimit të një anëshëm që kryoj probleme në dialog, por e mirë arsë të ne filohëm të mërëmi me këtë në kuadrë të dialogot, pra vazhdimi i diskutimeve lidhur me dinarin do të jetë nga qështjet e pakta në rendin e ditës të martën e arshme. Zëdhën si bashkimit evropian ka konfirmuar gjithashtu se të martën që vjen, Post qështjes e dinarit do trajtojt edhe zbatimi i marveshjes e ohrit, apo si që shpreha i, do preke aspektet individualet të kësaj qështjeje si nga palet, ashtu dhe nga ndërmjetë si Evropian. Endaj deklarimeve të emisarit Amerikan Gabriel Escobar se Kosova ka dy kushte për antarësim në asamblejnë parlamentare të kshilit të Evropës, ka reaguar deputeti Gjerman Knut Abram, që është pjesë e delegacionit në Asamble. A i ka thënë se për antarësimit e Kosovës, kjo institucion vendosi si i pavarur, tek sa ka shtuar se Shëbaja nuk do të pranoj për shkakt të dënimit me vdekje. Si pas ti, Asambleja parlamentare në njërë të pavarur do t'i përsaktoj kriteret e antarësimit për Kosovë në kshilit të Evropës dhe do të vlerësoj për mbushin e tyre. Edhe deputetit jetër Gjerman Frank Shfabë tha me gjithë respektin për të dërguarin special të shteteve të bashkuarat Amerikës Eskobar, kshili i Evropës po bënd të mundur gjëra që të tjerët nuk mund t'i arinin. A i tha ata do të vendosim për aplikimin e Kosovës për antërsim në bas të regullave dhe vlerave të tyre. Objekti i cili ishte në shfrydzim të aliancës për ardëmërin e Kosovës në lagjën Ulpjana në Prishtin, i ka kaluar në shërbim Ministrisë së Bujësis. Kështu ka njëftuar i pari i sajfa ton peci, i cili thatë se së shpejti do të arinovojnë. Por, ndajti reaguan nga aliancëa për ardëmërin e Kosovës, nga cila kanë thënë se do të vazhdojnë të shfrydzojnë këtë objekt por i pari i kasterit të bujtësis, kërkojnë nga institucionet e drejtësis të marin vendim meritor që objekti ministris dhe apsirat përrethë të shfrydzohen nga titulari. Dita ditës po bëhet më shqecues e rritja e numrit të të miturve që konsumojnë cigare elektronike. Madje ka raste ku në zëndësit e ciklit të ullët, ato i ka ndezur edhe brenda objektit të shkollës. RTK ka biseduar me disa prej përdoruesve të tyre të, të, të cilë të regojnë se me leci i blenë ato, duke rëfyrë se në se cilën paralele ka konsumues të tyre. Ishte vetëm 12 vjeq prej kur kishte filuar përdorimin e cigareve me avull të ashtu quaj të ravejp. Tash bërë dy vite prej se ka kaluar në përdorues të regullt. Për qështje privacije, RTK ka fshehur identitetin e ti. A i thekson se prindrit nuk janë në djeni për këtë veprim të ti. 14. A i një përdërës Po. Që së a i në? Që ka që një rafma që ka i përdërës? Pjallë shtotë. E zakonë shku i blinë këtu? Me përfrishu pa blinë të. Qa shmi Përdorimi i këtyre lojtë cigareve dhe të njajshme me to, ka marë për masat të gjera të përdorimit, jo vetëm nga të rriturit, por edhe nga vetë fëmijet. Ato konsumohen madje edhe në përshkolla. Në paralele, këtë të në të këtë. E shta me i kontrol, do më të më të qikë atë e në atëm, e të në si gjenë kërë. Një djali të kanë gjithë të rejë në qonë. Në shtë të paralele, më shme zikë ka një bëllet e në të jo në shnë Këtë fakt e pohon edhe drejtoresha e shkollës. Bidhe të raste janë, bidhe të raste. Dytëri raste ka ndodhë mrena në shkollë, mrena në klasë, rasisht që arsimtarit u inore ka vrejtë, dhe ka fillu ora dhe më thonë mes në drimi. Dytëri raste, raste tira e në rrëth shkollës, a lokale. Për këtë dukuri, nga kshili prindrëve të Kosovës, thonë se vazhdimisht marrin ankesa. Ke morë shumë ankesa nga prindrë dhe nga nëzonsit, cilët nuk janë konsumus cigares. Cigarja elektronike është dukurin rritje, edhe ka shumë pika mobile o për shkollat të cilat së kontrolohen nga asë kush, asë nuk i inspektonë asë në kush, për me ndalu këtë dukuri. Ndërsa profesionistët shëndëcor ngrena alarm për rezik nga përdorimi këtyre produkteve nga moshat e reja. Janë plot substanca kimike që është vërtetuar që bëjnë dama në sistemin respirator, në rrugët fërmarës, si në përkesimin e smundjeve kronike, asma, brënkitet, edhe smundje rrugët fërmarës, në shkaktime me smundjeve përfilimit, smundje cilët nuk i ka pasë më herët, e deri të potencialisht edhe rritjen e mundësisë së zhvillimit dhe smundjeve më serioze, si që është edhe smundjeve të kancerit të moshkrive. Ministria e Shëndetësisë përmes një përgjigjeje me shkrim për DK kanë theksuar se çështja e tyre do të adresohet në mënyrë më specifike në ligjin për duhanin, i cili është në procedura të plotësim ndryshimit për të trajtuar edhe këto produkte dhe të tjera që kanë të bëjnë me duhanin. Të ndëruar shikues ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve ne takohemi sërish në orën 9:00 bashkë me rupafshim.